Jemi një parti. Do të kemi një kuvend me 18 dhjetor. Dhe jam krenar për vendimin e kryesisë pas pothuaj 6 orësh diskutimesh. Dua t'i falenderoj të gjithë, pavarësisht prej mendimeve apo votës tyre, për përkushtimin që demonstruan dhe për legjitimimin e plot të besimit që ju kanë dhënë demokratët. Një parti, një kuvend me 18 dhjetor dhe sigurt është që nuk do të lejoj askënd ta mbaj Partinë Demokratike peng. Ju faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.